E ofendoi rënd, Kiara i kthehet fansës, sa gjuna. Donjëherë Luizi dhe Kiara së shpejti, sigurisht janë shumë të disponueshëm në rrjetet e tyre sociale, por akoma nuk ka persona që besojnë në dashurinë e tyre, më saktë në dashurinë e Kiaras kundrejt Luizit. Së fundmi, moderatorja ka publikuar në Instagram një mesazh të një ndjekës e cila përveç se i ka shkruar se nuk beson në dashurinë që Kiara ka për të, por dhe ka ofenduar. Për këtë arsye gjithmonë duhet të kesh pjesë të atyre personave që mund të jenë pjesë të ditës tënde. Publiku mendon që ti je shumë po shumë fake për çdo gjë. Nuk të shkon asgjë. Po ftyrën dhe gojën pse për drejtë e deformon duke folur apo je në siklet gjithmonë kur je përballë telefonit dhe kamerës? E ke problem se ti nuk bësh e nuk bësh, ka vazhduar komentuesja me ritmin e saj. Këti mesazh i Kiara ka dhe një përgjigje duke shkruar: sikur inati këtyre të kthehej në punë dhe ambicie për vetveten, bota do ishte shumë më herë më e mirë, por ndërkohë ne harxojmë kohë duke ofenduar vajzat e tjera në rrjetet sociale, e për më tepër, shtatzan. Gjynah ku shkon kjo bot, ka thënë Kiara atit të ndër të tjera.